Në 2 muaj të këti viti kanë lëvizur çmimet e produkteve ushqimore. Rritja e tyre si pas agjensisë së statistikave ka shkuar në 1.5%. Kjo vlerë rritjes kanë ndikuar në shportet e konsumatorit. Shtrenjtimi produkteve ushqimore po prek në vazhdimësi ekonomit familjare. Ushqimi është mirë, mos më rrit, se aje ushqimi është i nevojshëm, s'ki qare pa ushqimi, s'ki qare pa hongë, të si qare pa e bletë. A, une kisha thonë më rrit, dovni, një, alkoholi, benzina, se po dalin me kërë lidhe pa lidhe, rritja benzine. Po duhet që thonë me pas rezervat e përpashme, po s'kemi rezerva, po duhet që thonë, sikur me lypë dikur në menaj, se s'ka, kushtet s'kan, s'kemi kushtet, benzina është e vogël, po duhet që thonë, ben që me angrë, dy kafshat, duhet me angrë gjithë kafshate. Dikush e përbalë në male, dikush ka të pritë qeteve poshteve. Jashtë prishmërive të odës ekonomike, është vazhdimi i trendit të rritjes. Syre me rënjën e inflacionit, edhe çmimet e produkteve ushqimore dhe duhet të stabilizoheshen. Po pa dyshim që në ekonomitë familjare, çdo rritje çmimi të reflekton me uljet, si them, me uljet të vlerës së parave në gjep që i kanë qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe fatkesisht trendi i rritjes së çmimeve është duke vazhduar dhe pse pritjet tona janë që nuk do të ketë se rritja e çmimit neve na ka ardhur për shkak inflacionit që kemi importuar dhe që importojmë. Se me vetë faktin që ne tani kemi më shumë importojmë se sa eksportojmë, se më shumë importojmë se sa prodhojmë, atëre bashkë me importin e importojmë edhe inflacionin. Si pas ASK-s, inflacioni edhe përgjatë muajve të partë të vitit ka shënuar rritje.